Mirdita, situata e koronës nuk është e lehtë për të gjithë. Edhe tani jemi të lodhur. I kemi bashku krejt informacionat më të rëndësishme në një mënyrë shumë gjuhësh dhe të kuptueshme. Për fundi këtë videos, i kemi qit edhe pazhat të rëndësishme të internetit për ju në mënyrë që të dini si po duhet mu sjell në situata ndryshme, si po funksionon edhe karantena, cilat masat duhet të marrën parasysh, ku ka qendra informacioni, linje telefonike ose qendra për testat, edhe ku i gjeni kret informacionet për vaksimet. Edhe nëse ka dyshka se nuk jeni sigurt ose nuk jeni kuptuar, mund të kontaktoni edhe qendrën informacionit të integracionit INFI për më shumë informaciona. Edhe ne jemi të kënaqur me ju nimu me krejt pyetjet që i keni ju. Faleminderit shumë.